Tenori shqiptar Samir Pirgu është ndërruar me çmimin Verona Lirica World 2016 në qytetin italian ku jeton prej vitesh. Suksesin e ka ndarë me adhuruesit në sallë dhe ata më të shumt në rrjetet sociale, ku ka publikuar disa fotografi në të cilat bie në sy duke firmosur autografe për adhuruesit e shumt. Çmimi Verona Lirica World është themeluar 5 vite më parë dhe u është dedikuar disa këngëtarëve të shquar, si Fiorenza Kedolins, Hui Ai, Francesco Meli dhe Marco Berti. Samir Pirgu është një prej zërave më të njohur shqiptar në skenat e botës. Së fundmi, talenti i tij shkëlqeu në skenën e madhe të Barcelonës në operan Macbethi, ku Duart Rokita zgjati për 8 minuta. Pirgu bashkëpunon me dirigentët më të njohur të orkestrave, si Claudio Abbado, Riccardo Muti, Lorin Mazel, Gustav Kuhn e të tjerë. Ai është fituesi konkurseve ndërkombëtare Caruso e Tito Skipa në vitin 2002.